në trajtimin e shumë së mundjeve, si atyre malinje, nuk mund të arrijet një sukses i arsyshëm, apo i mirë pa një raport të sakt të patologjisë. Dhe këtë shumë pak njerëz e din që faktikisht efekti i trajtimit, sidomos i së mundjeve kancerogene, mund të ketë sukses me një diagnoz të sakt të vën nga një patolog. Por se qëfar është patologjia dhe cili është roli i patologot në këtë rast, dhe për shumë gjerat të tjera do të flasim me doktor Fisnik Kushumliu, patolog. Do për përfinu mund të në thoni disa fjallë për fushën e patologjisë. Patologjia uh, vjen nga fjalla greke patos edhe logos. Patos do thotë smundje, kurse logos është shkencë. Do thotë është shkencë ambi së mundjen. Uh, Patologjia në fakt uh, studion esencën e smundjes njerëzore. Dere sa uh, disiplinat e ndryshme të mjekësis e studion smundje njerëzore nga një aspekt ose nga tjetëri, patologjia e studion smundja njerëzore në tansin e vetë. Patologjia në fakt i ka dy pjesë, të themi kështu. E ka pjesën akademike, shkencore, e cila ju të spjegohet studentve në fakultetet, fakultetet e mjekësis, por gjithësësi e ka, e ka dhe pjesën rutinore, profesionale, praktikan e patologjisë në punën e përdeqme, Uh, do të thotë se uh, patologia, uh, përveç se e ka pjesën teorike dhe akademike të saj, e ka edhe pjesën shumë të rëndësishme praktike në diagnostikimin e smundjeve të ndryshme. Doktor, a do të thotë kjo se si patologia një farë mënyre është pur linse mes mjekësis dhe shkencës? Po, po, patologia në mënyrë tradicionale konsiderohet si ur linse në mes të shkencës dhe, në, dhe, dhe mjë, praktikës mjekësore. Në fakt në mjekësi, kolegët mjek e din se në qoftë se mjekësia konsidero si një, si një pem, atër trunguja saj peme është patologjia. Përderi sa rënja e kësaj peme janë shkencat bazike, se që janë biologia, kimia, fizika, atjera, dhe në qoftë se degët e kësaj peme janë kirurgjia, neurologjia, dermatologia, mjekësia interne, ginekologia, atjera, trungu i përmës mjekësore është patologia. Dhe cilat ju uh, shambull, tësaj, në lojet e patologisë? Tani, përshambull, sa i përket që ashtës patologisë, nështë ta pak definicioni i patologisë në aspektin global është pak konfos. Uh, patologia, përshambull, në shtetet e bashkurat e Amerikës, në patologi uh, hyjnë të gjitha shkencat bazike të, të mjekësisë. Kështu që për shemb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kemi uh, atë që quhet clinical pathology edhe anatomic pathology. Në clinical pathology hyjnë në uh, disiplinat mjekësore si që janë mikrobiologjia, biokimia, transfuzioni, edhe patologjia, kurse në pjesën anatomic pathology uh, hynë, uh, disiplinat e patologjisë ashtu si ne e njohim në Evropë. Do me thonë, uh, anatomia patologjike ose patologjia. Uh, patologjia, Uh, i, gjithashtu i ka nën disiplinat e saj. Patologia mund të jetë patologi e përgjithshme, që e qëmë në patologia përgjithshme ose general pathology, por gjithësësi i ka edhe degët e saja në brenda patologjis, si që në përshambull hematopatologia, që miret me smundjet e gjakut, uh, dermatopatologia, që miret me smundjet e, e lëkurës, gjinekopatologia, me smundjet e traktit reproduktiv femror, Uh, pastaj neuropatologjia që miret me patologjinë e trurit ose sistemi nervor qendror. Um, pastaj kemi patologjinë ortopedike që miret me patologjinë e kockave dhe indeve të buta, uh, patologjia pulmonare që miret me sëmundjet e mushkërisë patologjia kardiovaskulare që mund që me sëmundjet e sistemit kardiovaskular e tjera të tjera. Do të thonë të gjitha fushat e mjekësisë, të gjitha disiplinat e mjekësisë kanë patologjinë Uh, si pjesë, uh, si disiplin që i studion ato dhe uh, miret me diagnostikimin e tyre. Kjo në vënd të kuptëm që atër fusha e patologjisë është aq e gjërë dhe ndimohë shumë në vëndjen e diagnozës të këshumë së mundje. Mirë po, atër cilë është roli i një patologon të prasë? Shumë një. Um, mjeti uh, i punës së patologot është mikroskopi, realisht. Patologët i studiojnë dhe i diagnostikojnë së mundjet për mes mikroskopit që do të thotë se uh, për deri sa mjekët e lamive tjera kanë mjetet e tyre të punës i shënë stetoskopi për mjekën e mushkrive, ose EKG, ose për mjekën e zemrës, ose uh, për shamë rëndgeni, për radiologun, uh, mikroskopi është mjeti për mes të cilit uh, patologu i diagnostikon së mundjet. Tani, si vjen pacienti deri tek mikroskopi? Si e shojmë ne pacientin me mikroskop? Uh, ne në fakt studiojmë mostrat të cilat miren nga pacientët. Cilat janë ato mostrat të cilat duhet të miren nga pacientët që ne ti analizojmë. Mostrat mund të jenë mostra që themi ne citologike, që janë dhe me thonë lëngjet e ndryshme, gjaku, urina, apo lëngu për shembul uh, trunoro shpinor, uh, ose lëngjet tjera të cilat do me thonë miren nga organizmi, dhe ne ato i studiojmë për mes metodës së citologjisë. Citologjia është një disiplin brenda patologjisë e cila i studion qelizat dhe formën, masin, veqërit morfologjike të qelizës. Dhe në anën tjetër, mosra tjera të cilat miren nga njeriu, nga organizmi, për të studim histopatologjik janë që i quajmë në indet. Qëka janë indet? Indet janë praktikisht sopa pjesë të organit, ose tër organi, ose pjesë nga trupi, të cilat dhe të thotë kirurgu me metoda kirurgikale i merë nga organizmi, i largon ato nga organizmi dhe i dërgon në laboratorin e patologjisë për egzaminim histopatologjik. Dhe thot, të thotë cilë janë ata mjek të cilët dhe të thotë i marin këto mosa. Mund të janë kirurgët, mund të janë ginekologët, mund të janë dermatologët, Uh, kirurgët e maxillofacial, uh, kirurgët e kokë ose orëllës, e disiplina tjera, dhe të të ortopedi gjithashtu, të ashtu, më tonë, e mjek të disiplinave tjera, të cilët ushtrojnë, kanë mundësi të ushtrojnë uh, metoda uh, kirurgikale të këpacientët. Dhe në momentin kër ata i marin ato mostra nga organizmi i njeriut, atër ato direkt djetë se uh, uh, duhet të shkojnë në uh, laboratorin e histopatologjisë për egzaminim histopatologjik. Me doktor, sa ka rëndësi këtu marja njërës e mostrës? Se si sigurisht edhe ajo dhënë në rol shumë në vënjën e diagnozës sa këta, po jo? Po, uh, marja e mostrës është një, uh, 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 një uh, parakusht themelor i një egzaminimi të mërfilt histopatologjik. Tani, kur është qashtja e marjes e mostrës, shtrot pytja ku dhëtë mirët e mostrë, si është identifiku ndryshimi, cilat janë ato që ka, ato ngjarje të cilat kanë shpirt deri te deri tek marrja e një mostre. Uh, në organizmin e njeriu mund të lajmërohen probleme të ndryshme, smundje të ndryshme që njeriu ose i detekton vet, ose de detekton rastësisht nëse u shkute mjeku për një, ndoshta për një um, kështu ekzaminim klinik okay. ose radiologjik të natyrës tjetër dhe në qoftë të se dhe janë në disa momente caktuara gjatë përpunimit mjekësor të një pacienti, jo gjithmonë, natyresht, sepse shumica e smundjeve mund të diagnostikohen dhe mund të menagjohen dhe trajtohen pa, pa, pa tërë nëvoj që, dhe më thonë, të pacientit të nështrojt e examinimit fisopatologjik. Por, egzistohen disa momente, si që në përshambullë në një rritje tumorale në organizmin e një rriotë, ndo një gjakderdje në përshembol, ose nga trakti i tretës, ose ndo një gjakderdje nga trakti reproduktiv femror, ose ndo një problematik tjetër, ose ndo një um, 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 barkëqitje që nuk trajtohet, që nuk kalon me metodat të zakonshme të trajtimit konservativ, që shumë ne, atër janë momentet të caktuarat gjatë përpunimit mjekësor klinik të pacientit, kur mjeku u dhezues me ndonë se duhet të miret një mostër nga organizmi njëriut dhe ajo të examinohet nga patologu në mënyrë që të identifikohet se a kemi të bëjmë me tumor apo jo, në qoftë se nuk kemi të bëjmë me tumor, atër që cilat janë beqërit atër e atyre ndryshimeve, a është infekcion, apo është në një proces tjetër patologik që i shkakton ato probleme dhe pengesat e pacienti. Apo është fjalla për ndryshim tumoral. Në qëfëse është fjalla për ndryshim tumoral, atëherë, se qëfar tumori është? A është tumor benin apo malin? E kam dëgju në popull e përdorin fjallën a është tumor mashkullor, a është tumor femror. Duke nënkuptuar se tumorët mashkullor janë benin, dhe më thonë tumorët që nuk rriten, nuk shumohen, nuk janë të rëzikshëm. Dhe tumorët natyres mirë, mirë që ne i quajmë tumorët benin, në mjekësi. Apo janë tumor malin, të cilët janë tumor, dë thot të cilët në popull, kam dë se i përdojnë termin tumor femror, që dë thot se tumor që shumohet, dë më thonë, dhe proliferant, dë më thonë, rritet në organizim. të shifë që puna e një patologu me gjitha të është mjaftë mm -hmm. specifike, mi po mund të nga thoni pak procedurën e punës që prej e mostrës mm -hmm. e dhe rrit e gëvënja e diagnozës. Uh, marja mostrës, në, ose pranimi mostrës, është një piesë e rëndësishme në, në, në halkat e përpunimit të materialit bioptik, si e themi ne. Nga momenti i pranimit të materialit, Uh, së pari, është, uh, duhet është me rëndësi që mo, mosra kur miret nga organizmi, të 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 nga mjeku u dhe zuës, ajo vendoset në një substancë që quatë substancë fiksative, që në uh, rasin ton është uh, substanca formalin. Formalina është një substancë e cila fikson mosrat indore në mënyrë që nuk lejan që në ato uh, të zhvillohet infekcioni, dhe thonë që të mos të asulmojnë mosrat indore të bakterjet në mikroorganizmat e ndryshëm, të cilat mandaj qojnë deri tek kalbëzimi i mostrës. Dhe duhet thënë për shikusit juj, se në formalin, mostrat indore mund të qëndrojnë 100 vjetë dhe të pa uprishë. Pasi që i ndi është tiksuar mjaftu ëshëm, atëherë ne shkojmë tek një pjesë tjetër, egzaminimit patologjik, që është egzaminimit makroskopik, ose egzaminimit me sy. ku ne në fakt i përshkruajmë, dhe thëtë e egzaminojmë mostrën dhe i vlerësojmë i vlerësojmë veçorit, veçorit e mosrës. Kjo është praktikisht një nishan që është i lokalizuar në regionin e kokës këtu, për atë, shrihen e flakët. Nishanet janë bengat, ndryshe që i qojnë popullin, dhe natyresht të gjitha nishanet të cilat janë të dyshimta, duhet të hiqen. Gjatë egzaminimit makroskopik ose egzaminimit mesy, ne e vlerësojmë aspektet makroskopike të mostrës, Në më thonë, madhësia, dhe thë dimenzionet e mostrës, qëfar në gjyre ka, cilat ndryshime ne po i shohim me sy, dhe pastaj at, nga ato, marim më mostra, i prejmë dhe marim mostra dhe i vendosim në këto kaseta, të cilat pastaj përmes për këture kasetave, e, procedohen më tutje në fazat e arshme të egzaminimit patologjik. Pasit që mostra indore është marrë do është futur në këto kasetat e plastikës dhe është identifikuar me numërin serik, atëherë uh, mostra e pacientit futet në këtë aparat që ne e qojmë procesori indor. Uh, dhe në këtë aparat, mostra indore ose mostra pacientit kalan në për këto reagent uh, uh, për një periud dikun uh, 16 orëshe pasi që ta të ketë përfunduar procesin këtu, atëherë ne vazhdojmë në halkën tjetër të përpunimit laboratorik të mostrës, që është zona këtu. Në këtë aparatur, praktikisht, mostrat indore futen dhe në këto kalëpet e parafinës. Qëlimi i qëlimi i këtyre bloqeve të parafinës është që mosrën indore të jemi në gjendje të prejmë, në thonë, në prerje të hola, 3-5 mikron, që është paka shumë sikur se ajo cipa e qepës, dhe uh, ta vendosim në preparatin mikroskopik. Uh, pra, roli i bloku të parafinës është që mosra indore të jetë uh, në gjendje të vendosit në këtë mbajtësin e mikrotomit, kjo është prersi i preparateve, ose mikrotomi rotativ i cili i prejnë mostrat indore në trashësi 3 dhe 5 mikron. Pasi që mostrat indore është prerë në mikrotom dhe është marrë këtu nga kjo banjë flotative që quhet, banjë flotative, atëherë mostrat indore vendosit në gjamin mikroskopik. Pasi që mosa indore është egzaminuar në aspektin makroskopik në uh, atë pjesën që e uh, ilustruon më herët, uh, dhe pasi që mosa indore ka vazhdu në procesimin indor dhe është bërë kalëpimi i mosrës, është bërë prerja, pasaj bëhet në gjyrimi dhe mbulimi i mosrës dhe në fond kemi preparatin mikroskopik i cili duhet të egzaminohet në mikroskop. pasi që procedurat e ekzaminimit makroskopik dhe të përpunimit të materialit janë kryer në mënyrë optimale, atëherë ne e kemi mostrën e organizmit e kemi në preparat mikroskopik dhe preparatin mikroskopik ne do ta ekzaminojmë me përmes mikroskopit. Gjatë ekzaminimit makroskopik ne e bëjmë gjithashtu përshkrimin në raportin e histopatologut figuron pjesa makroskopike, ku ne e përshkruaj mostrën se si është duk ajo me sy. Qëfar madhësie ka pas, cila dimensione, qëfar në gjyre, qëfar konsistence, e tjera, et tjera. Dhe atë, të gjitha këto, ne i kemi në pjesën makroskopike të raportit. Më pas taj, pasi që e kemi preparatin mikroskopik dhe e examinojmë preparatin mikroskopik në mikroskop, Ne kemi pjesën, vazhdojmë me pjesën mikroskopike të raportit histopatologjik, por atë mund ta bëjmë pasi që ta kemi ekzaminuar mostrën përmes mikroskopit. Në mikroskop ne i ekzaminojmë veçoritë mikroskopike të mostrës. Dhe, dhe sa so në ekzaminim makroskopik ekzaminuam atë që shihet me sy, në pjesën tjetër ne ekzaminojmë atë që nuk shihet me sy respektivisht atë që ka shjetë me mikroskop. I shojmë që lizat, si aranjojnë ato, qëfare janë, qëfar madhësie kanë, qëfar veqëri morfologjike më, më, i kanë, a janë normale apo nuk janë normale, në qovë se nuk janë normale, në qëfar forme janë të alteruara ato, a janë të alteruara lehtësisht, mesatarisht apo keqë. Dhe në bazë të saj, në bazë të këtyre parametrave morfologikë, ne përcaktojmë, në qofë kemi të bojmë me tumorin, për shambu, ne përcaktojmë lojnë e tumorit, në qofë është malinj, e përcaktojmë tipin e tumorit malinj, përcaktojmë gradën e diferencimit, dhe të thotë se si sa është malenjë tumorit, a është lecësht, a është mesatarisht, a është shumë malinj. Pastaj, përsaktojmë edhe parametra tjerë, si që në dhe të të sa është duke proliferuar të umori, prolifer ose duke u shumuar, A është duke u shumuar nga dajnë, apo është duke u shumuar shpejtë. Do të që procedura e analizës një mosë në, në formë patologikë në gjitha të, të shumjarë komplekse. Mi po mund në thoni, ju si e vlerësoni si patolog këtë kohës qatjen e vënjës e diagnozës, sa i përket anës patologikë, me që ka dhe ankesa se të që po vonohen pak analizat patologike. Um, ashtu se mund të keni vrejt edhe, edhe jo, gjatë realizimit të këti emisioni, uh, procesi i përpunimit të mosës indore është relativisht kompleks në patologi. Duke filluar nga halka e parë, kur duhet të jepim kohë procesit të fiksimit të mosës indore, uh, që e kërkan dikun optimalisht një 24 orësh, pastaj procesimi i mosës indore më tutje për dhe me tonë fazat e arshme të përpunimit që është dikon rrëtë 16 orë, pastaj fazat tjera të, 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 të prerjes në gjyrimit të mosës indore, përpunimit tjera, laboratorike, e, dhe, dhe, dhe në, në, momentin kur i indore në form të preparatit mikroskopik vjen në tavolinën e, e patologut, dikon 3 uh, dit uh, ka punë ashtu se pastaj është pjesa e ekzaminimit mikroskopik. Ne preferojmë që mos t'i uh, ekzaminojmë, uh, mos ta kryejmë ekzaminimin mikroskopik në nguti, ta themi ashtu. Ka një herë ndodh sepse uh, që uh, edhe kjo globalisht në në shëshirin e patologëve dihet se mosta e ndorës që shëhet në mbrëmje mund të du, uh, mund të duken ndryshe më e arshëm. Ashtu se ashtu se duhet të shikojmë me kujdes sepse dhe ashtu se eksaminimi mikroskopik me të vërtet e, e don edhe një kohë të të, të vlerësimit, ë uh, sepse ë uh, në momentin kur vendoset diagnoza histopatologjike, ë uh, trajtimi i pacientit e merr një kohë. Dhe ne e kemi për qëllim që pacientin ta fusim në trenin e duhur. Në qoftë se pacienti është në trenin e duhur, të gjitha stacionet që vijnë më tutje janë janë të duhurat por në qofë se e kifusim pacientin në trenin e gabuar, të gjitha stacionet i ka gabim. Ashtu se uh, ne dëshirojmë që në momentin kur ne e vendosim në shkrymin dhe vullin në raportin njësopatologjik, të jemi të sigurët se pacientin do të ketë tretmanin më optimal të mund shumë jekësuarë. nga këndi i patologut, më e kam obligim që shikuesve të emisionit juaj të vjep një porosi që sa i përket bile sa i përket smudjeve malinje, roli i patologut është vendimtar në diagnostikimin e smudjeve malinje, në diagnostikimin e kancereve të pacientët. Diagnoza e patologut përcakton trajtimin e më të tjeshëm, prognozën dhe aspektet tjera të menagjimit të pacientit onkologjik.